objektiv real, apo mund ndryshoj dhe gjatë rrugës? Që në fillim, skuadra ka him objektivin minimal që të kapin kupat e Europës, sepse këtu bale ajo reorganizimi e ekipit, dhe trajneri edhe gjithë stafit që u erdi ri, erdi me këtë objektiv, dhe normalisht ne jemi mrena këti objektivi, për që të jemi me kam tokë. Por kjo nuk do të thotë që Vllaznia nuk do kërkoj më lartë. Vllaznia është një emër i madh, Vllaznia është një emër që ka bërë histori në futbollin shqiptar, dhe absolutisht si gjithmonë pretendimet e Vllaznisë në çdo moment janë për të marrë titull dhe për të marrë kupën. Por gjithmonë ne duhet të marrim gjonat me rrallë, duhet jemi me kam tokë, normalisht si duhet të ecim drejt objektiveve minimal që kemi përcaktuar, por normalisht nuk përjashtojmë absolutisht asnjë nga objektivat dhe më të larta që të titulli të vendi dytë, tretë, janë mbrenda, jemi mbrenda objektiveve. Ndeshja e radhës është e vështirë, president, për Vllaznin dhe është një test për vazhdimësinë. Absolutisht, është një ndeshje që duhet vlerësuar maksimalisht, si gjithë ndeshjet e tjera. Tashi nuk mund të thojmë që kampionati ka skuadra të vështira dhe të lehta. Partizani është një skuadër më të mirë të kampionatit dhe normalisht ka një ekip shumë të formsuar dhe të fortë. Ka një trajner shumë të mirë, ka një organizim shumë të mirë mendoj unë. Ndryshe ndoshta nga skuadrat e tjera, është një skuadër që është 100% privat dhe është strukturuar në formën më të mirë të mundshme mendoj unë, është model ndoshta për kampionatin. Kështu që ne jemi duke bërë përgatitjet e mundshme. Jemi duke bërë gjitha përpjekjet, ato shërbimet e mundshme që ta njëri skemat e duhura dhe shpresojmë dhe besojmë që do kemi një rezultat pozitiv dhe do ketë një ndeshje të bukur. Në emisionin e dieshëm, si zakonisht në oranews në 16:30 dhe 18:30 kuplitet për sport, ka qenë gazetari Konstantin Grillo, i cili ndër tjera zbuloj një lajmë, ju keni pasur një bised me sërmusën e komtarës dhe një lojtar kualitativ i cili është Bekim Bala. Shiko, normalisht ne jemi në fazën tashmë të fundit të fazës parë dhe siç e dimë në shpejt në janar do hidhemi merkato. Normalisht që ne kemi filluar kërkimin për lojtar cilësor, gjithmonë për të përforcuar raportet, për të përforcuar ekipin, për të përgjigjur kampionatit dhe për të arritur ato objektiva që ne paracaktojmë. Dhe jemi në diskutime të hapuna me shumë lojtarë, normalisht një nga këta është edhe Bekim Balajn, sepse ai është një emër i madh i futbollit edhe aq më shumë se ai shkodron, dihet ndjenja e tij për shkodrën. Kështu që ne jemi gjithmonë në kontekstin e disa diskutime të hapura me gjithë secilin për fshille Bekimin. Ka diçka konkrete? Ka diçka konkrete, president? Ka dëshirë nga lojtari? Shiko, unë jam i bindur që Bekim Bala ka shumë dëshirë më në shkodër, si çdo shkodron, që në është ta letë me skuadra të tjera të më me kontribu për qytetin. Por të janë procese, janë diskutimet hapëra, që t'ja lajnë kohë, sepse normalisht në një fasë negocimesh, gjithsa po qujmë kallat e konfidencialitetin e vetë, që, duhet të vlerësojmë ta momente. Më pëlqen kjo merkato e zgjuar me lojtar shqiptarë natyrisht, cilët e njihen. Ka në një emër tjetër që është në fokusin e Vllaznisë? Që pak të duam një lajmë. Është një, kemi një skuadër maloko që vjen nga kampionati kroat që ka luajtur edhe me ujë të njëshin kombëtare, i cili po bëjmë vlerësim të Vllaznia. Por ta thash, jemi me shumë erma jemi në diskutim, nuk bëjmë asnjë përjashtim. Falë zotit, skuadra po ecë mirë dhe normalisht të shesh kriju dhe besimi i lojtarëve për me ardhur tek Vllaznia. Kështu që kjo është një bonus i madh sepse normalisht për ne është më lehtë tash që të hidhim me katër, duke dhënë një model të shmo të suksesshëm që kemi filluar. Mirë, president, falenderoj për kohën dhe që ishe në Sport Magazinë. Urim e Vllaznisë. Falenderoj edhe juve për lajmet e bukura dhe urime për emisionin e ri dhe për shkollën e fortë. Faleminderit.